Hajde, Viola, se ikëm. Kjo është Viola, në vend që të bëhet gati, të ikim për hima, ha? Po mbush të lumbacet me ujë dhe ka shtëpin rëmuj. Përshëndetje, Viola. Në shtëpia ime. A, është e botës? Ti ke shtëpin çdo vend. Ti ke shtëpin në çdo vend. Nuk kam shapka, jam të grisur. S'ke shapka? Ti janë grisur shapkat. Grisur, do të gjeta. Sa gjyna. Mos Viola, mos Viola se ka kalamaj. Mos Viola. Dhe ashtu të bukur si që jemi u nisëm për udhëtimin ton për hima. Po Viola, çto je veshur për hima? E po si kam veshur pantallona, çto po ja, çfarë? Sa gjuna, çfarë thotë ajo bluza? Glamorous. E fiks. Gorgeous, genuine, grateful, edhe great. Edhe pa brek. U çiçja. Këtu kemi personazhe dytësor që janë këta gati për të ardhur me ne. Dy. Kjo është Viola. Viola është 28 vjeçe, me disa vjet eksperiencë. Viola jeton në Gjermani, në Bremen, atje ku bëhet birra Becks. Por në ver, çdo ver për të paktën 10 vitet e fundit, jeton në Borsh. Pse ke zgjedhur Borshin të jetosh, Viola? Se më gnaq shpirtin, se ka shumë të agreseme, Edhe mbile, aq, i përqenë Borshi këtu. Do të vi këtu të bëj plazh me vajzat e saj në Borsh. Këto janë vajzat. Dhe me këto, do bëjmë autostop. Për hima! Hajde peshki freske. Koç, levrek, milje, karkaleca, kalamar, oktapot, vopa, fruta deti. Ec, gjetëm një kalë. Kemi vënë emër kalit, Viola? Viola i ka qef kuajt. Kuajt e kuajt. Edhe gomerët i ka qef. Po politikanët? Një shkuo, po o që ma hafe që vijit stani. Si ja kemi vënë emërin? Që i ky ha, neve mi i bëjmë fotografi. Po sa gjuna, që i bari e shilë atje është kënaqur, kurse njerëzit atje brënda paguaj 20.000 lek për të ngrënë. Kjo e ka falas. Erdi makinë, Viola, bëj autostop. Ne vetëm 4 veta jemi edhe 7 ata nuk na mori. Pietri, Viola, dërë të ura. Opa, vetëm 4 veta jemi. Opa, s'na mori asky. Ale, fut djatë atë, laj s'na mori. Këtu pas kam bërë dhe një pik kampingu të bukur. Tani, ky këtu është Borshi. Çdo gjë që shikon, fusha e madhe në mes dhe gjithë malet vërdal, bashkë me këto këtu, është Borshi. Nga në ndej, është lagja e shkallës. Dolëm në cep këtu që të bëjmë autostop sepse kalojnë më shumë makina se sa kur janë në mes aty. Kalon rreth një makinë në 20 minuta. Ha, Viola, çka ke buzëqesh? Të zuriera, ha? Mami. Hajde, hajde. Do ikim thua apo s'do na marrën? Po patjetër do na marrin, kemi edhe këmbë po s'na marrën. Kë po 20 km i marrën. Po punë madhe. Po punë madhe ikim ne apo jo? Po hajde. Kur nisesh për një gjë do ta bësh patjetër. Që Viola e kanë bërë kasollën ata poshtë. A bim dhe ne një të tjilë. Pritë se erdi makina, shi, vetëm 1 kilometër largë. Ka dhe njerës për në, putë na, putë në, gjithë në jemi një partijë të ratë. Vjen ky, këthe Viola nga nga tjetër si që bënë ti. O, bo njerës dhe. Erdi Viola! Se erdi... Ja, atje bëjnë sanduqat mirë. Po, që duan Viola e ka hëngër sa pahon e dyrek? Jo, nuk kam hëngër asë gjithë, beton kafe kam. Me kafe, po si eshtin me kafe? Si do me 20 km në këmën? Viola, erdi makinë, Viola! Viola, dy bashkë, një fugon, një ashtu. Po, pa dhe një tjetër, kape Viola! Bjeri një qafë, futja me kryshtë. U dhe bërë si kur shtëpa, Viola. Viola, kuj tjetëri, po shtëpa. Po mirë dhe ti, dy bashkë. Shqipëri jenë. Aste ura, aste qojnë këta. Aji është i bukës, Viola. Nuk ka vetëm bukë ka ati. Bëja ti si do qërë. Tyn, tyn, tyre. Se mori. A ti më bravo, ka unë. Sa gjuna. Gjulli.
Viola, më bërthe, Viola. Kape, Viola. O, Viola, haput pak të nga rruga. U ndaloj që atja i kishte frikë. Shishi. Mos, Viola. U, bo, fut brënda, Viola, me thikë të e vrasë. Nuk donë të asme biciklet, Viola asme motor, donë të me Mercedes. Shishi. Hajde, Viola, futu. Shii këmët, Viola. Enter, enter. O, Viola, po vetëm me Mercedes, vetëm ti e kjarkullon këtu, asë një tjetë. Vetëm VIP-at edhe Viola. I futëm dhe pisa në bagaj, mos ta majmën. Enter. William Shakespeare. Qa lezën shofer? William Shakespeare. Jul Cezari. Hajde, Cezari, Juli Lala. Shishi. Viola, si duket vetja që bënë këshu gjirë me Mercedes? Se Mercedes është? Si shok në marë. Po, nuk e pe markën ati, po targën. VIP, Viola. Me Mercedes, në Porsche. Faleminderit shumë. Po këtë që ka me vete kjo, që ke këtë shalli? Shishi. Muchas gracias. Veshjit e pantalonat. Që përnë me pantalonat ti? Po s'na lejohet të shrumë. Nuk lejohet, e kanë zjerë partia, thot pa pantalona, nuk lejohet. Me shami, po ku i gjithë? Po ti? Po s'ke marë pantalona. Pa brek. Ku venë gratë e botës pa brek? Si fustan është ka gjithë. Vajtën e fustan, shi. Kotë zdo laude pa brek, Viola. Po të ati i kam prerë këto pantalona. Ha, ma i veshë do të. Gati tani, bëj autostopin. Si shpjegohet që kaluan 4 makina dhe s'morën? Ishin plot. Ishin plot, ha? Shish. Tani bëje vet autostopin se po e ngrita undorën e di veti. Kape Viola me gruan është punë e madhe. Kape Viola. Kape Viola. Edhe tjetrin Viola. La marrë dhe ndima. Kape Viola. Kape futu një zë... erdi. Derin Porto Palermo. Jemi 7 veta, thuaj. E bin të imoj. Hajde, futo një goca. Shishi që bëri. Shishi që bëri. Vëndi për një njeri, këmë e 4. Oh, si u më Viola, si mu lu tre vetë ambi vete, mor. Oh, që më të vjetë këmbët. Vëtë mu në hula. Oh, ti ishë më? Unë tre ndjeva. Viola, erdhëm në Himar, si ndihesh? Juli. Si je? Po të jam shmiti e të bëna. Shht, mos folë për të shqipë se të dërma vrasë. Po si se? E dijel të të shiri a qisim. Shiri a qisim. Si ndihesh? Hajde, dhe vejmë për peshë. Jam bërë peshë, pëse se shmërë peshë? Po të vina njës, më presin për të Roberti. Po kur vina njës? Nërën 3 vina njës, son. Nërën 3 vina njës, donë Shqiptarit? Orën e Shqiptarit? Po mos është 3 me të grehut, kanë ardhur po? është 3 me orën e Himarës? Këtu e kemi bashkinë e Viola, bashkinë Borçit ka ardhë në Himarës. Këtë ju, diko atje po është në Himarës, nuk kemi më me Sarandë. Po ju kishit Lukovë? Po Borçit është pjesa e Himarës tani, nuk është pjesa e Lukovës. Ka ndryshuar. Si e bërë këtu si kur kemi ardhë jashtë shtetit? Po pa erdi mesaj, nuk ka losirta të si kozmodetot. Që shkjo mo?
Ush, fëtë kozë më të janë. Mund të hamë dhe këshu gjellë tradicionale nga Himara. Suvlaqi. Suvlaqi. E këshu i thonë. Okej. Gati, do ti? Më ku kamë. Më ti ndaj ka atë. Hello, for Suvlaqi? Here? Yes, sure. Just straight? Yeah. Is it good? Very good. Traditional Albanian? Yeah, traditional Greek, not Albanian. Traditional Greek? Yeah. Why Greek? Because the origin is from Greek, that's why. Ah, okay. Tzatziki, which is very traditional, is from Greek. All right. Yeah. So you are... Hajde, usolla dhe për suflaqe. Doni më tani. Në erdi dhe varka jona, ajo për te. Hajde Viola, se na erdi varka jon personale. Erdi preshku. Emër për kërkuar më, të për emër. O shefi, ka ka dhamon të një qëtë qëtë mo. Ere, u. Një ke malo. Ka pura, të varë. Ka mërë se ka pura. Në se, e nga qëtë. Këtë, fëtë dhe kësa. Këtë, në ka dhamon, ka u dhe fëllë që gjithë. Tjeta, që kemi? Që ka të Viola? Një kuatë. Dale të shojmë? Gjithë marim peshku në kuatë. Oha, shumë e bukur. Dhe marrësh me vete? Po. Ajë, pravë? Jo, jo. Prash me pyth. Hajë, do. Uba! Gra. Skajë, re, re. Ja, dhe o këta podët. Kalamarë. Të zgjelë hadi së maqë. I bërë dy Viola? E, po kam gjallë bërë në, shi lëvizi? Jo, së lëvizi, lëvizi, ta e në ujë. Ta e të në ujë. Këtim. Jo, më në. Ja dhe kërkaleca të, je? Rofsh, falem derit. Ha Viola, mirë guacka ti more, po qa peshku do mirim, se the erdhëm për peshk? U, do marim peshk, me haro. Harrove ti? E, guacka ti më bukër. Te guacka ti, po, ha? Këpesh dhe, apo të guaska, hajë marim guaska të tikim, se gjuna dhe pëshu, të hedhin prap në dhe. Pa, të hedhin në dhe dhe kako. Me zje ka. Unë atyre me të jetojnë. Së kemi që bëjmë, se s'ha unë peshk, se s'ha unë mish. Po shdo hashti? Shdo hashti të keqenë na, me gorritë të me të të me bardo rështi. Ua. Vuri qik në vesh ato, Viola, dë gjosh. Se dy janë, shishi. Si DJ Viola. Every night at 5 o'clock. O, pa erdi dhe policia. Busë qeshni? Ska. Të paparini. Jepi një qese Violës. Shetani, ta kuptoni ju muhabeti. Viola, mori peshk. Kaq peshk të vogël e futi në një qese të madhe. Dalë sa. Mori kaq peshk edhe që mos të prishet. I mori dhe akull. Për kaq peshk që është një qese e vogël. Shi kaq peshk. Shiko sa akull mori. Lërat ju lidh. Një tenëçe e madhe. Do ngresh në krahat akullin për aq peshk. Se mos prishet peshku. Shi. Uo, e grisi mos. Pse? Ajo duhet të ka plastike të bëj shumë kështu ja. Po ta fuzë me një qese tjetër thua? Shi, opa. Për aq peshk. Po si ishim tashin e vete, si t'ja bërë tani? Hidhe t'gjithë se mos shkrim, Viola. Si po? E tani t'gjithë të dojnë ngrëmë kratë e rinë bosh. E mbush fa. Tani u pra. Gati. Gati. Hajde, Viola, nga rrugë e zotit këshu. I futet Viola në mes lokaleve, dhe nga nga tjetër që u futet dyqani botës. Këtë, për 300 gram peshk, e mori gjithë të në kra. Edhe unë tani jam kameramani, nuk i ngrë këto, e di vetë Viola. Ti do t'i ngrë, tani kam gjullë. Mua do ma futëshë. Po si mora unë, aq peshk do e këshim... Do këshim pjekë rrugës. Do këshim... Që bërë shapë gëtë më? I la rrugës. Që i la shapë gëtë rrugës. Out of nowhere. Ja, i kërkoj dhe tjetër një qese atjet, bëhen dy qese, tre qese, që mos të bëhen qese nga njëra tjetëra. Që ka bërë flokëve kjo, Viola? Flokë i ka ato? Le, mos më folë se jam sëmur. E more peshkun falas edhe bleve
kështu, akull 3000 lek. Deri në Sloveni do kisha vajt, ma os do stop me 3000 lek, vajti bleu akull. Po, bo, shiç bë. 200 na vajma. Po çi do gjeta të plasmat? 200 gram pesh ke i tëri. Bo, bo. Shi në 4 qese e futi pesh, 200 gram pesh. Bo, bo. Po s'kishim me vete frigorifere, jubi. Do të frigorifere me vete ti. O, hezi u që më merove ti mua, moj. Hajde. Shi, i lasha për fare. Si thonë frigoriferi gjermanisht? Kullbox. Si, kullbox? Da në box kull. Ja, box, jo, frigorifer. Tani shdo bëjmë, qka programe? Tani do ikim autostop në borsh. Autostop për në borsh. Është si është Himara, borsh ishtë më i mirë. Ma ngo për mua? Je skeqet. Po, do... Mua ma ngo për? Oj, ziu, tardazek e ta. Shkërkove në malë si mitë. Mira me violën është, që sa del e gjën autostopin direkt. Jo, ama nuk i duha. Mos t'i pimë. Po si pimë kanë zero dhe këto. Kusha. Dy para, dy më bravo. Faleminderi. O, ja rim që përgjën. Ja, unë ule ma lavën që e këshu, që kemi zakon. Vedëm keni kujdes gocat. Faleminderi. Gocat na i mani mirë se i kemi. Më një nga të mojë. Rafsh. Emi të eska. Po si e gjete, ma? Halal të qofë si e po. Ja, fut dhe një gjumi këtu. Ska asë dritare, do nga vjetë në grapë. Do nga vjetë në gocët, mu ska asë dritare. O, më shtese bjeti aty. O, Juli, do më kje, do asë telefonin. Se? Harruam, që dhe telefonin e gjiroj me telefonin e ti. Po, jitë tani me që telefon aty me. Po, do bësh një dy video nga jashtë aty, nga dritarja. Mirë, sa të dalin ato, dy këtesa? Po. 10 video me 3 sekonda, ok? Ok, mirë. Viola, si ndihesh që t'kanë foto këtu brënda? Po, kemi pje. Po, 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 pa, në hobi. Ore, për në borsh e ka kjo mos i kënë vlorë. Ti kuna ka futur, moj. Ako kemi shumë? Opa, maj, opa. Ako kemi shumë, Viola. Maje, Viola, maje, po, më duke që u këtyrë. Futëm peshku këtu, ore. Do, më pasi. Të te ike dhe peshkële. Mos në bau, Viola. Ma ike për në lorën duke dhe këtëve, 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 majtë, se mjetë. Ja, i ka dhe një stacion. Ku stacion? Potam. Që të potam, e kanua potamin? Po, re, do në hajtë në busë e përpjetë. Da, do, tani. Që tani, isha da marim në dy arta. Jemi ullë, jam ullë këtu, të arkat. Si ndaluam këtu, në Porto Palermo, se kishin dhe këtu një porosi. Ska po shkoj dhe nga këtë. Dhe Viola ngreu se do ikim. Po, bëjmë baruan të tëra. I pive muj, që bërë ati muj. Hajde ngreu. E hodhi dhe akullin. E kështë e marrë retja brënda. Edhe e piu dhe akullin e peshku. Shuna, faleminderit për adhe. Dëllësht dhe peshkun. Ok. Këtë në brënda pra rinjë qipet. Lyhet dhe me akull. Bravo. Shef. Në të akojmë i rrugës. Falemderit, po. Shumë falemderit. Hajti. Po të zoni tim në birë. Falemderit. O këtu i gjeve të më qipet. Edhe peshkun do të aqoj dherë një shpia i Viola. Ja. Kurse ne do ikim e këmë. Po ne do marim ato gjërat i tjera. Yes. E gjetëm dhe një tjetër me vete, ja, kuvet e Viola i mbledhë gjithë bashkë. Hajde, kukujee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 e
ngrem ne peshk do haj ai. Hajde se do t'ja pun, hajde. Gjithë asfaltet e botës nuk na bëjmë. Ne duajmë rrugët me gropa. Ndaj na pëlqen Porsche. Opa, ka dhe tabel këtu. Në fund, erdhëm dhe për kafe, me Gzimin dhe me Angelën që na morën në makinë. Angelo, nga je? Në Korçën. Jetoj në Imar, kam 6 vjetë punë në Imar, dhe punoj një firmë që punizoj lokalen. Po pse na morën makinë? Thjesht për respekt, ndoshta nesër pas nesër mund të jem dhe unë në këmbë, edhe më duk. Dhe ti marrë, po Viola si të duk, që doli atje me peshk, e fute edhe mrapa. Mendova që... Mendova si në nëndime. Faleminderit, namore.